Njësi rrethanave në Ballkan, Janus Bugajski, ka thënë se ka ardhur koha që Kosova dhe Bosnia Hercegovina të hyjnë në NATO. Përmes një reagimi në Twitter, Bugajski ka reaguar emisarit special të Bashkimit Evropian për dialogun Kosovë-Serbi, Miroslav Lajçak, i cili ka thënë se Brukseli ka asistuar delegacionet nga Kosova dhe Serbia për të gjetur mirëkuptimin në çështjen e targave. Bugajski thotë se derisa Ukraina po digjet dhe regjimet ruse e serbe po e destabilizojnë Evropën, duhet të jetë një shaka negocimi për targat. Është koha që Kosova dhe Bosnia të hyjnë në NATO, dekleron Bugajski.